Portion vetë gjithë, un jam me sot që na më bë a pat new gaming video. Here I do chip if you like a gaming video. Let's do this. Okay, un jam këtu tash për ta ndër çe kamerën. Që shtëm su homi mi gra. Që shtë. Kena agreed. Momi jam të ju në gjithu. Na kena agreed. Nëse morim plot views a këtë video, ka me qitë ftyrën. Ashtë e vërtit? Po. Yes. Let's do this. So, na sot kena me shit. Jo, na kena me bot dhe shka këtë doj. Për të asë. Kena me shku edhe kena me këqyr. Ma që trajtin helikopter. Ose një pirate jet me gjithë këtë lojë. Nëse ke një pa një pirate jet, jam bilionera që e mojnë. Hej, edhe unë jam këtë lojë bilioner, po për ta këshullim. Okej. Okej. Kur është Los Santos Airport? Edhe si t'ja qëtim ftyrën, ki me lujt një lojë. Ka me këshur që shigronë. Më që mos më tha kjera se... Po, yes, kjo është një Porsche që është pak... Dhe të më konë kajtë për dishka gri në të qitë. Ska dhe të nëse bëndishje se nuk e noli videon. Se njera ku mbo api gri kjeri mirë YouTube. Nëse nga pëlqenë video, nëse po ju pëlqenë videot, këmë haru me thonë po, bëni like këtë video nëse përshani. Edhe bëni një subscribe, apë dhe në që është e për asë, asë e puqe. Edhe që e një zilje që aty, në dhe një fije vogël aty, për asë një video ti më smer humbur. Sot kesh në shkollë, maj dit e bëj vlogimi në shkollë, maj herë pështu vloga. Najherë bëj challenge me Hunger Pizza në momin tem, ama si t'ja bëjna facing review. Se plëtseme nga kena në mua. Po prëndi. Sa të... Po sa u bunëm nga të ri këtë youtuber, a po? Po. Na jena të ri këtë, na jena ri. I ri jena këtë youtuber. Kjo është gaming i dyti, që jam drevo. Që këtë cia. Traf piko po ditë. Që dhe dirën traf tipi. Që që e më në kursi a buni profesori traf pike dhe e kam një dajak. Që që në tema po. Për në me e kam. A ta për këtë qëtë. Uuu, përshë. Përshë e bukura. Ju e më. Po thëtë më me më në video. Po unë e për juve jam të bo. S'po du se kjo po më po. Po ka marë e qëtet. Po unë s'po du se po boj vlog për juve. Unë nuk e nali. Unë jam i ri këtë ju këtë vlog. Nuk e ti që është përdurët volonje me aeroplani, kur se këmë provu. Qështë? Dhe ishe kështë të buë? Kje, e s'ta provejtash? Ko këna më fëj, ko ka më s'pa më një gra? Këna më fëj. A të marë, ko ku më nërë? Ko ku nërë këna më rë, këna më fëj shopën. Dije me që. Që të parki që ti, që parki që deti atë, që parki që të të harta. Aeroplani. Perfekt t'je dojnë. Ash këna me bo një ndeshjet pa këtu edhe këna me që para shupe. Ajo, në policia në dojnë. Kuj për jam një hec. Kuku, ullu me para shupe. Ash e marit në një supercar. Në... Ata që bërë. Ata që në dojnë në shif. O, a thejva qofën. Qo, mo, mo. O, Franklin, qo, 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 qo. Vrapo, vrapo. O, budo, vrapo, o, kalli. Kret.
Ruvon, că Frankie stai jos, mă, stai. Mă, catastrofă. O să faci pat, tașa la pat, că nu le vă bine. Tașa la pat, se adorme. Nu să te iei în poliție, nu să iei în poliție. Charge board video, charge knowledge. Boy, a second like subscribe. Po mine era nimic în ordine. Por, si te cât fi îl, o cui video. Era porcă, era duce boi deși, era una. Încă nu boi deși, a cât fi. O felic șofă, nu de. Ce-și de lumea asta? Zemrën ja vrova me këtë shumë në altuj apë din që shvrohësh katastrofë u hek qa që ke video a comment like subscribe edhe shimë në video tjetër tunk bëni subscribe.